shprejje kuranore, qëndrimi zgjuar i panjohur. E libret psikologjik, programet televizive, konsultuese, këshillat të mjekësore dhe të tjera të ktila, flasin shumë rreth një problemi që ata i gjuen problemi i qëndrimit zgjuar. Flasin rreth dëmeve të ti dhe paracesin zidhje e format të ndryshme të mjekimit të ti. Ekziston një lloj tjetër i qendrimit zgjuar që nuk e shoh të përmendet askund është një lloj veçantë qendrimi zgjuar, një qendrim zgjuar që, që Kurani e përmend atë flet shumë për të. Sa herë që kalojmë nëpër ato ajete që flasin për këtë qendrim zgjuar, turpërohem nga vetvetja. Në fillimet e surës Dharijat, kur Allahu e përmend terrorin e ditës së Kiametit, konteksti si kuranor përfundon dhe ajetet fillojnë të përmendin një grup njerëzish që kanë korrur lumturinë, amshuëshmë dhe kanë arritur në kopshte dhe egura. Por cili është shkaktari që i ka sjell deri tek ajo lumturim i disa sa xhungle të terrori? është qëndrimi i zgjuar i panjohur. Mendoj se si ja jetet në fjalë shpjegojnë shkaktarin që e ka sjell atë grup në kopshte dhe gura. Të vërtet, të devotshmit janë mes kopshteve e burimeve, duke marrë me kënaqësi atë që u jep Zoti tyre. Në fakt, ata ishin vepërmirë edhe më parë. Ata flinin pak natën, ndërsa në na agim, ata kërkonin falje. Dharjat, 15-17 A nuk të pushtoj kjo pamje mahniqme? Këto e ndjenjët e natyrshme? Para e mendo se si shkaktari lumë të rrisë të tyre është të gjumi i pakët natën. Por, ku e hargjua kam pjesën tjetër të natës? Ata pjesën e kalojnë në në qëndrimin zhjuar me Allahun e lartësuar. Kjo është qëndrimi zhjuar i panjohur për mëndje të Allahut, për ullësi dhe për gjerim para ti, madhërim të ti, lartësuar qoftë, varsi, për balë kam njësë ti absolute dhe për kulje, se gjde dhe lutje, e gjithë kjo shumitën e natës ndërsa një pakitës të saj kalohet në gjumë. Vetëm një pakitës, si kur që përmendet në vargun kuaranor, ata flinin pak natën, dhe arjatë 17. Në surën zumerë, Kur Allahu e përmen një numër fenomenesh natyrore, e para këtë qëndrim zhuar i manor me një formulim pak më ndryshe, por aty gjenderim të cilët i përullen shpirtrat. Allohu këtë qëndrim zhuar i manor e ka bërë kriterë të dituris. Po, namazi natës është një pri kriterëve të dituris, gji që argumentojt në tekst kuranor. Mëndit të dhënë në pas materiales edhe proper ndimores, kur nuk të arrin të kuptojnë sepse, Ato nuk janë pastruar mjaftuar shumë si që duhet edhe ende nuk i kam flakur në beturinat e njërancës përendimore. Shqiko se si fundi a jetit, aludon në nderim diturie për këti qëndrim ndërim i manor, kur Allah u lartësuar thot. Ashtë një loja i, që kohën e natës e kalon në adhurim, duke bërë seqde e duke qëndruar në kamp, që i ruhet dënimit të botës tjetër dhe shpreson në mëshirën e zotit vetë, me ata që nuk i bëjnë këto. Thuaj, o Muhammedë, A janë një loj ata që din dhe ata që nuk din. Por vetëm të menqurit marin mësim. Zumer 9 Evërense si në fund të këtia jeti, Allahu mungesën e fjales gjatë natës e ka konsideruar të regues për ignorancë të personit në fjale dhe fjalen gjatë natës e ka bërë të regues për diturin e ati që falet natën. Dikush mund të thotë se shumica atyre që nuk falen natën shohim se në bas të peshojave materialit të drejt për drejta, kanë diturin. Përgjigja është kjo, kurani, diturin e ka përkufizuar në bas të frytit të saj, jo vetë në bas të mjetit. Fryti i dituris është adhurimi i Allahut, ndaj kush e ka humbur, frytin nuk i ka bërë dobi mjeti, shiko se si ajetet e kam përmendur lojdo shmërin në adhurimin, duke bërë seqde dhe duke qëndruar në këmbë, madje, A jetët i kam përshkruar dhe ndjenjat edhe emocionet e këti që qëndronë në zgjuar. Të tjeli në një aspekt e ka kapur frika prej ditës e fundit e në aspektin tjetër shpresa për, laut, për më shirë në allaut e nëzit për mëtutje. Ruhet prej jetës tjetër dhe shpreson në më shirën e zotit të ti. Këto ndjenjë gështetohen gjë gjitë natës në së erët, teksa njerëzit për e thflejnë. Ky përshkrim i emocioneve të atij që falet natën, aludon në prehjen e tij të brëndshme që ai përjeton. Gradat e larta për të cilat mendon me edhe kënaqësinë e përgjërimit që e shijon. Vall mendon se Allah i lartësuar me gjithë madhështinë dhe hynin që ka do të përshkruan të këtë pami i manore të natës pasinuar dërgimin e ndonjë mesajji për ne? A nuk është e dukshme që Allahun në donë në atë gjëndje? a i do që ne jemi duke u falu gjatë natës në seqde dhe në këmpë, duke u friksuar nga bota e përtejme dhe duke shpresuar më shqirën e Zotit tonë. Kujtosa Allah o këtë gjë, e ka bërë kriterë të dituris. A nuk në malin gjenë kjo, valë që jemi nga poseduesit e dituris, pjesë e kriterit Allahut? Në mesin e surës seqë dhe i përmend të reguesit e jashtëm që aludojnë në imanin e brëndshëm, kur ato e jetë i hapë me fjalet. Argumente tona i besojnë vetëm ata, të cilët kur u ledzohen ato si këshil, bijen me fytyr për tokë dhe e madhërojnë dhe lavdërojnë zotin e tyre me të zbi dhe ata kur nuk të regohen kryen eqë. Sejgj dhe pesën Midis atyre të reguesve, a të e përshkrojnë pamjen e këti besimtarit të sinqert të cilin duke qenë në shtrat, e ngërthejnë kujtimet e botës e përtejme dhe trupi ti nuk ka rin të ratohet në gjumë, me ditojit fjallën e Allah të madhërishëm. Trupat e tyre largohen prej dyshekve që ndrojnë në këmbë e në seqde, duke ju lutur zotit të tyre me frikë dhe me shpresë për dashurin dhe mëshirën e ti. Vëlaj shtrend, Allah unë e kam dëshmitar dhe unë jam i vedishëm për këtë dëshmi se sa herë që kam rizuar këta jetë, i kam djerë presat e sikletit të mi shkurtojnë gjumëtyret i sosa 3 dhe 4 të jetësime pa e shijuar as një e këti gjendje që kjo a jet e përshkruan. Sa herë që e kam lezuar këta a jet, imaginoja ata njerëz dhe dhe e tyre që kjo a jet pikturon. Më duke si kur i shohë të bezdisur në shtretër, nuk arin të qetsohen duke përkujtuar takimin më allaune dhe duke mos arritur të përbalojnë atë gjendje vërsule drejt vendeve të abdesit, pastaj kthehen drejt kibles edhe zhyte në përgjerim dhe të dashurit të tyre. Trupat e tyre largohen prej dyshekve që ndrojnë në këmbë e në seqde, duke ju lutur zotit të tyre me frikë dhe me shpres për dashurin dhe mëshirën e ti. Seqde gjeshtë në ditë. Êshtë të vërte që shumë jetë e përshkruajnë që ndrimin zhuar i manor, por kjo a jetë në veçanti ka një qasje karakteristike. Imagjino këta njerëz që përpëlitën në shtretërit e tyre, pastaj vërsulen për të përkulur për para Allahut në për ulje që bredh mes frikës nga dënimi për mëkatet edhe shpresës që i strahon në loqë këtë faljes Allahut. Pastaj krahësimi këti me gjëndjen tonë në të tonat të shkreta kryon atmosferën e si kleqme. Trupat e tyre largohen prej dyshekve që ndrojnë në këmbë e në seqde, duke ju lutur zotit e tyre me frikë dhe me shpresë për dashurinë dhe mëshirën e Tij. Se çdo 16. Medito për retorikën kuranore që se si tër kalimin e natës e bën falit namazit, sikurse që Allahu e ka përmendur gjatë përshkrimit të robërve të të gjithë mëshirshmit në surën Furkan. Jan ata që për hir të Zotit të tyre. Natën e kalojnë duke bërë seccde dhe duke qëndruar në këmby, duke falur namaz. Furkan 64. Ata e kalojnë natën, por me sejgjde dhe, dhe qëndrim në këm për zotin e tyre. Prej gjerave më interesante rreth qëndrimit të zgjuar i manor është se Allahu atë ka bërë pri komponenteve kryesor për kualifikimin e një thjërësi, qysh në filim të rrugës. Allahu i lartësuar këte qëndrim të zgjuar i manor, madhështor, nuk e ka lëndë për në fund të thjërjes pejgamberike. Pas realizimit shkallzimit jo, për kundra zi, e ka vendosur në filim të saj. Allahu i lartësuar, ju drejtua pe të vetë pa që qofë mbi të në disa jetë, që sa nuk pushtuan natën. O ti imbuluar, ngrihu për falje natën, përveç një pjeset vogël të saj, mu zemil një dy. Edhe pse pe gamberit pa që qofë mbi të, ishte në filim të thjerjes, me gjitha ta Allahu ju drejtua, ngrihu për falje natën, përveç një pjeset vogël të saj, Gjysmën e saj ose diçka më pak se gjysma, ose shto pak më shumë. Muzemil 2.4 A ka qenë kjo veçanti për të dërguar në Allahot pa që qofë mbi të? Jo, në kohët e para kur thirja cilsoj e huaj, shokët e pegamberit pa që qofë mbi të, i falin së bashku me të ato namazë që zgjatin gjatë tërë natën. Në fund të sure si lartë madhërishmi thotë, Zotë ju të di se ti dhe një grupi atyre që janë me ty, kaloni në adhurim, më pak se dy të tretat e natës, ose gjusmën e saj, ose një të tretën e saj. Muze Mil Nizet Të parve nga shokët e të dërguarit Allahut pa që a qëvë mbi të, Allahu u ka përjetësuar namazin e tyre të natës në librin e ti fisnik. Ku ka ndermë të manë se kjoj për shokët e të dërguarit Allahut pa që qëvë mbi të? Kurse ne, Disa nga ne flenë të natën edhe përtojnë që për disa minutat pak të në t'i kalojnë për namazin për Allah të fëqiplot. Ka prej të ta që i qëndrojnë zhuar të natën, mi po për në përvilla argëtimi dhe në duket e tepërt të ndalën disa minuta për Allah të lartësuar. Ka prej edhe ta që u kalon nata duke shfletuar internetin në përrijetë sociale, video Youtube-it, komente të kota që nuk u afrojnë të kallahu, kurse në anën tjetër të regohet kopratës ndaj vetës për disa rekatë në fund të natës për hirë të allaut. Madje, ka diçka edhe më mizore se kjo. Disave u kalon të rnata, hynë namazi sabaut, thire t'i kameti për namazin farz dhe imamni këndon bi kokën e ti, ndërsa i ende ndodhet si shë allahu e përmend. Ata ku ngrihen për namaz, ngrihen me përtes. Nisa, 122. Më kujtohet një herë kur po dëgjoja bisedën e disave që i përkisnin në thirrje si islame dhe flisnin rreth suksesit, menaxhimin e kohës dhe personalitetit e tjer. Kur uzu zu biseda për gjumin, e paraqiti atë sikur të ishte komplet perëndimore, madje e insistonte se është e patjetër shtueshme që natën të bëj sa më shumë gjumë. Fliste me të njëtën kriterës si kur përëndimorët. O oh Allah, valë, ka që huaj është bërë Eh? Kum betën konceptet kuranore? Ata flinin pak natën. Dharjat 7-10. Ash një loja i, që kone natës se kalon në adhurin, duke bërë seqde e duke qëndruar në kambë. Zumon 9. Trupat e tyre, largohen prej du shekve e qëndrojnë në kambë e në seqde. Seqde 16. Janë ata që të zotit të tyre. Natën e kalojnë duke bërë seqde dhe duke qëndruar në kambë, duke falur namaz. Furkan 64. Vërte është e vërtet që ky namaz është nafile. Por pse vallë veprat vullnetare nuk janë në listën e këshillimeve tona? Përse theja i është nënshtruar lirimeve? Përse turpërohemi nga libri i Allahut? Sikur gjumi sipas kritereve perëndimore të ishte më i dobishëm për njeriu, Allahu nuk do të na kishte drejtuar për të kundërtën e kësaj në librin e vetë në shumë vende. Betohem në Allahun se si kur ta meditonim kuranin duke pasu parasysh këtë pyetje. Si të regulojmë jetën ton gjatë natës edhe ditës, do të habiteshim nga dalimi madhë mes të kuptuarit të besimtarit për këtë botë dhe të kuptuarit të njëriu të shket për endimor për të. Disa të rinë thonë se nuk janë mësuar të falin në maznate, se nuk kanë përvoj të më hershme, se u duket shumë rëndaj të tjere të tjere të tjere shumë arsye kotë të tjera kërkon dimën e Allahut. Të fillojmë së bashku nga kjo natë. Kur mos e vonon këtë projekt, besom se në fillim do të gjesh kënaqësi që Allahu ja jep atij që drejtohet për ndihmë. Njerëzit e devotshëm kanë folur për këtë kënaqësi me gëzim. Ibn Kaim i thot, Xuneidi ka thënë, "Ah malli im për periudhën fillestare." Pra, aludonte në kënaqësinë e periudhës fillestare me interesimin e mbledhur për nxënien e diturisë dhe rrugën drejt Allahut. Urime për ty o vëllai dashur, për kënaqësinë e periudhës fillestare me lejen e Allahut. Parafyturimi që i bën të gjithë këto ajete të namazit të natës. Përfshi dy shkallë: falin e detyrueshme, sikur se namazi i atësisë dhe falin vullnetare të përsosur, sikur namazi i natës. Disa prej komentuesve nuk arrin t'i vendosin këto ajete në ndonjërin prej këtyre dy shkallëve. Realisht, Ata i përfshin të dyja shkallët, por disa e përmendin vetëm njërin aspekt, sikurse metoda e komentimit me shembuj e jo në metodën e komentimit përfshirës. Metoda e parë është e njohur tek paraardhësit e parë. Disa gabojnë duke menduar se ajo fjalë është një prej opinioneve rreth komentimit të ajetit, kurse dietarët e gjeneratave të para kanë pasur për qëllim të sjellin një shembull për të marrë si mostër për çdo gjë të ngjashme. Imam Ibn Atiye që vdish në vitin 522, ka vënë në pak të regull me një shpreje nga gura e diturive të kuranit. A i, Allah e Mëshirov, ka thënë, djetarët e parë, në të tila tematika, kam përdorur shpreje të saktuara në formë shembuli, kurse disa të më vonshën, këtë shembul i konsideruan opinione në ato tematika. Kush meret me libret e më vonshme në të fësirë, si libri i Zedel Mesir për shembull. E kupton gjenialitetin e fjalëve të Ibn Atijes, për të cilëve është ndikuar edhe Ibn Taymije dhe i ka përpunuar ato duke ndërtuar mbi to një rregull të tërë të tefsirit, të, të cilët e shpjegon në shumë vende sikur fjalët e tij rreth tefsirit e gjeneratave të para, ku secili prej tyre tek një kuptim i përgjithshëm përmend vetëm disa lloje të tij sa për të cilë shemull edhe për të prafruar dëgjuesit në e kuptimit në fjalë e jo për përkufizuar me përputhje të plotë me gjën e definuar në cilësitë e tij të përgjithshme dhe të përvetshme. Prej shembujve që mund të përmenden, është edhe rasti i disa prej dietarëve të gjeneratave të para, kur janë pyetur për fjalën e Allahut të Lartësuar, veprat e mira të përhershme. Kaf 46 dhe Meryem 76. Disa kanë thënë se bëhet fjalë për formulën la ilaha illallah. Disa të tjerë për Subhanallah dhe elhamdulillah. Kurse disa të tjerë kanë thënë se fjala është për pesë namazet e detyrueshme, pra komentime të ngjashme. Tani paraqiten disa të mëvonshme dhe mendojnë se secila prej këtyre thënieve janë opinione të veçanta në komentimin e anjëterve, por që realisht dihetari në fjal për gjeneratave të para ka synuar të sillë shembuj për veprat e mira të përheshme, e jo komentimin për thekues të kuptimin të veprave të mira të përheshme. Andaj, kush e kupton këtë rregull dhe absorton siç duhet, pra rregullin e komentimit me shembuj, do të ngushtohet shumë rreth i opinioneve kontradiktore të tepsirit. Do të jenë në gjendje të kuptojnë dallimin mes opinioneve dhe dallimin mes shembujve. Atëherë, cila është detyra e këtij qendrimi zgjuar i manor që e parashtron ajetet e lartë përmendura? Realisht, detyrat e tij janë të shumta, por detyra më e madhe e tij është se ato çaste janë qast e furnizimi. Kur trupi besimtarit presikletit sikletit ngrit nga shtrati me rabdes pas taj qëndron para zotit të vetë e bën seqde, kam filluar momentet e furnizimit. Furnizohet nga depo të mëshirës a laut, nga risku i ti, dituria, suksesi i udzimit. Ato janë qastet të, të mbështetje së hapur të pak kufizuar dhe kur mëshira a laut hapet, mos pet për kufit e saj. Ate që Allahu u adhuron njerëzve nga mëshira e ti, Askush nuk mund të pengoj. Fatir 2 O Allah, Zotin natës e heret, na bëj për atyre tyre që ngrihen nga shtretërit dhe të lutën ty me frikë dhe shpresë. Trupat e tyre largohen prej dyshekve shekve që ndrojnë në këmbë e në seqde, duke ju lutur Zotit e tyre me frikë dhe me shpresë për dashurin dhe mëshirën e ti. Seqde 16